në vim të komunikimit të përditshëm me ju për përditësimin e situatës në Shqipëri të sëmundjes COVID-19, ju bëjmë dije se gjatë 24 orëve të fundit ka vazhduar me intensitet puna e ekipit të epidemiologëve në të gjithë Shqipërinë për hetimin e rasteve të dyshuara dhe për gjetjen e atyre rasteve të cilët mund të jenë të infektuar me virusin SARS-CoV-2. Gjatë këtyre 24 orëve janë testuar 111 persona të dyshuar dhe janë konfirmuar pozitiv 15 raste me COVID-19. Në të gjithë Shqipërinë, deri në këtë moment, janë testuar gjithsej 1436 raste të dyshuara dhe numri i atyre që kanë rezultuar pozitiv për COVID-19 tashmë ka arritur shifrën 212 raste. Nga kjo sëmundje, deri tani kanë humbur jetën 10 qytetarë. Në shërbimin infektiv, aktualisht ndodhen 76 persona të shtruar. Prej tyre, 6 janë në terapi intensive dhe 4 tashmë janë të intubuar. Pjesa tjetër e të shtruarve në pavion është në gjendje të stabilizuar. Kemi 7 të shëruar në 24 orët e fundit, gjë që e çon numrin të shëruarve nga COVID-19 në Shqipëri në 40. Harta të prekurve nga COVID-19 është rrirë tashmë edhe në Mirdit dhe është zgjeruar në Tiranë, në Fier dhe në Durrës, përveç rasteve të zbuluara për të cilat po kryhet hetim epidemiologjik dhe ku po punohet me shumë intensitet nga të gjithë ekipet epidemiologëve në të gjithë Shqipërinë për gjurmimin e kontakteve që mund të jenë pozitive në mënyrë që të vazhdojnë të ndërpresin zinxhirin e transmetimit të kësaj sëmundje infektive. Shpërndarja gjeografike në Shqipëri e rasteve pozitive tashmë është si më poshtë vijon. Në Tiranë ndodhen 121 raste, në Durrës 12 raste, në Lushnjë 4, në Elbasan 5, në Fier 22 raste, në Kavaj 4 raste, në Rrogozhin 2, në Korçë vijojnë të jenë 12 raste, në Vlorë 5 raste, në Shkodër tashmë janë 5 raste, Lezhë 5 raste, në Beratë është vetëm një rast, në Hasë vazhdojnë të jenë 2 raste, në Kruj tashmë janë 5 raste, Tropoj 3 raste, Puk 3 raste dhe Hartës si që thami shtohet edhe Mirdita me një rast. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet edhe një herë me një lutje të gjithë qytetarëve të vendit. Mos shkoni me një herë në spital kur ju dyshoni. Për ankesat që keni, merrni numrin e telefonit 127, për ankesat të cilat kanë të bëjnë me gjendje sëmundje dhe numrin 0800 20 20, kur kërkoni informacion ose kur kërkoni informacion jo vetëm për sëmundjen COVID, por edhe për lidhjen me mjekun e familjes ose për mënyrën se si do të merren medikamentet e rimbursueshme. Ju lutem, qytetarve, vazhdoni të qëndroni në shtëpi, sepse vetëm kështu mund të ta përballojmë këtë sfidë.